Čekaj, se ga nes kamer naljo? Ne zve, ne zve. Qa po më bëndin nali më nërë? Se bëndin nali o dhe që një qinë herë në olli. Jo ma këtu ku jena vazhdo, këtu, këtu. Qka po bre? Po vekim, he? Po qka po më vdo, pëse më nëllë? Po nëllë ma herët mikrofoni, qka? Pije fi uj, pije bi uj, jebi uj, jebi uj. Bire të uj. A si gjo, ja, ullu pak, ullu pak. Ullu pak, ullu pak, ullu pak. Hajde ullu, hajde ullu. Ullu, ullu, ullu. Kara atencion. Gjithë i të më fona, por. Kara atencion. Hajde, a shkojmë. Petë më ku më shku. Halt. I karo atencion e pëllat juli, ha? Mirë është. Ja, ja, i karo atencion, hajtë se mirë është. Hajde, halt. Miro, miro, miro. U kry, hajde. Ha? A më nëshaj jo, pëllit, thuj këti, thuj këti, ollo. A je miro, ollo. Ma, ha. Hajt, ose në këtë kushtimin të më kamerë, ha? Afrë kamerën, hajt. Lene të përshërën, a marit i kushtjetër. Po, dhe hajt, mërë kamerën. Hajt, vishë kadreja, ollë, bënja kadrimin edhe pashkujnë. Ska di, e rao, e ja, s'ko, s'ko problem. Hajde. Me shoplau ka këthej me publiku. Hajde.